Mazhoranca i quan të pakuptimta kushtet e opozitës për largimin e Damian Gjiknurit nga funksioni kryetarit të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Kreu i grupit parlamentar socialist shprehet se në demokraci njëra palë nuk mund të zgjedhë tjetrën dhe vendosja e kushteve nuk është element demokracie. Unë nuk jam dakord me këtë qasje të kujdo, qoftë edhe të Partisë Demokratike, që vendos kushte për përfaqësuesit e palës tjetër. Nuk duhet hyj as pak një debat pa kuptim. Ky është një debat pa kuptim, është një çështje që nuk asnjëra palë nuk mund të zgjidhë palën tjetër. Balla apelon që opozita të pranojë ftesën e kryeministrit për të qenë pjesë e tryezës për reformën zgjedhore, për të cilën u kujdeste evidentonte se do të jetë e vlefshme për zgjedhjet e vitit 2021. Kur bie fjala për rëndësinë që ka reforma zgjedhore, secila duhet të sjellë këndvështrimet e veta lidhur me atë që na duhet bëjmë domosdoshmërisht për të garantuar që zgjedhjet e qershorit 2021 të zhvillohen sipas një kodi të ri zgjedhor. Dhe duhet ta themi që koha në dispozicion 18 muaj deri në zgjedhjet e qershorit 2021, edhe nga eksperjenca tashmë prej shumë vitesh, tregon që nuk është një kohë e gjatë. Por duket se gatishmëria e Gjiknurit për të riparë pozicionin e tij në komision nuk e ka kënaqur opozitën, e cila kërkon që atë dhe të tjerë që kanë dalë nga përgjimet të jenë në bankën e të akuzuarve.